Nuk e besoj, për arsye se presidentja unë e besoj shumë në institucionin e presidentes, se para prakisht i ka ditur gjitha masat se ka drejt të bëjë një gjë të tillë. Njëjtë kohë shpresoj se lista serve cila është duke jepur kontribut në institucionet tona e mirë kupton këtë iniciativë. Kjo është çështje e kushtetutës sonë, cilën ne të gjithë i bindem edhe respektojmë. Unë besoj shumë se normaliteti në Kuvendin e Republikës Kosovës është vetëm çështje kuhe, pavarësisht të situata të cilat nuk kanë qenë as të mira si kemi parë, po sidoqoftë jetë, t'jem korrekt, sa i përket qëndrimit të opozitës, poblas antares kryesisë e cila ka marrë pjesë, ekskluzivisht për çështjet cilat jemi duke i mbajtur seancat për ditën e hanë me 2 nëntorë dhe për të premten. Pasi nuk jem përfaqësues të opozitës, mos t'i ngatërrojmë. Për çështjet tjera, ata kanë shprehur qëndrimin e tyre se kanë qëndrimin e njëjtë. Po unë besoj normalitet, bashkarisht. Faleminderit shumë gjithëve. Faleminderit.